kada bi njer poden ga kvorila in da prafasus da kontakta na treguin, radi shkosh friga nëse ne si qytetar jemi njëzër këtu për komunitetet jo shumis për komunitetin shqiptar me padurim e presin po dhe komunitetit mos të harrojnë këtu komuna veriore Mitrovicës është në kuptimin e plot qytet multietnik edhe nga komuniteti serb dalin lëshën në jug, punojnë në institucione, bëjnë tregti, edhe ata janë të interesuar që të vjen normaliteti më shpejt edhe që të krijohet normaliteti. Nuk është mirë që as policia, po as larqoft ushtria, edhe hiq më pak se NATO të jetë në një urë, po shpresojmë që hapja urës do të jetë simbolikisht një shenjë që është arritur normaliteti. Neve na kanë lodhur, na kanë frikuar që do të bëhen trazira të mëdha për shkak të targave, për shkak të rrymës, për shkak shumë proceseve dhe shpresoj që ishte realisht las tash si qytetar, edhe intimisht për mua nuk është duhur të jetë një temë kaq e madhe, hapi i urës, por duhet të jetë një pjesë normale edhe të mos bëhet pompozitet, as të mos bëhet do revanshizëm, as mos bëhet populizëm, po të jetë një shenjë edhe si kushtimisht themi një test të cilin po e kemi kaluar na edhe nivelin lokal që Po. definitivisht edhe Komuna Veriore Mitrovicës e meriton të jetë e hapur për të gjithë qytetarët dhe i mirëpresim të gjithë ata që vinë me ide, me këmbim të ideve, lëvizjet, tregti, pse Në jo çfarë do formë të qarkullimit, e për qartë. gjithë tjerë. Me gjithë kundërshtimin e ndërkombëtarëve që urat mos hapet, kryeministri Kurti po insiston që urat duhet të hapet. Si komun, a keni informacione që do të veprohet tutje? Pikat po tregon, mirë po ndërkohë do të bëj apel edhe vetë në si asamblejen duke kryer pjesën tonë që ambienti rreth urës për tërë për që akoma sot sa jem duke folur na qëndrojnë parullat të cilët janë mund të imaginoni është parola ku e zmadhon Ratko Mladiqin i cili është me gjysë ndërkombëtar të Hagës i akuzuar, po mendoj i I dënuar dënuar për që krimin e të luftës në Bosnjë. pastruhet për parolave edhe jugu që të lehen moralet është morali minatorit, janë moralet zojve që ta pastrojmë të kryot brezi, po mendoj kej të punohet dy janë të pastrojt po mendoj ura edhe rreth urës edhe mos bëjmë pomp edhe nëse veç jenë vonë me hapi po edhe kur të hapat urat mos ketë provokime edhe po apel që ketë të mirë si gjenë më normale A duhet të edhe hapë ata që qeveria, a duhet të hapë qeveria urën, them kështu, kokë në vete me një jo që e ka marrë nga ndërkombëtarët? unë ta shtregoj qeverisë, na i kemë dimu dhe qeveria na jemë koordinim edhe na jemë përgjësi edhe në fundit edhe me tasa edhe jemë dalë, jemë zgjedhur që t'i ndihmojmë në nivel lokal qeverisë, po ne jemë të vetëdijshëm që në këtë lojë nuk jemi të vetmit edhe kjo shpesh edhe u folë shëqëni tonë në projekti i Kosovës, sa është projekt, po mendoj, ne duhet t'jemi korrekt edhe ndaj.